Teatri Petro Marko në Vlor ka festuar 60 vjetorin e krijimit në një godinë të rikonstruktuar me fondet e bashkisë së këtij qyteti dhe disa sipërmarrësve vlonjat. Në sallën që mori një pamje të rinovuar, u organizua një mbrëmje gala për këtë teatr profesionist të dramës me pjesëmarrjen e shumë personaliteteve të kulturës në qytet, aktorë ndër vite, ardhshës të shumtë, regjisor, skenograf e muzikant. Regjisori Leka Bungo vlersoi me emocione kontributet dhe vlerat ndër vite të këtij teatri. 53 vjet më parë kam qenë regjisor i këtij teatri. Kështu që kam sonde, veçanë kam vetëm emocion, nostalgji, por kam kujtime të mrekullueshme nga ky teatër. Kam pasur aktorë ekselent, me cilët kam bashkëpunuar. Unë jam shumë i emocionuar dhe nostalgjik për teatrin. Koment për këtë teatër bëri edhe aktori mirë njohur me Vlan Shanaj. Është një teatër që ka ditur të imponohet me krijimet e veta, është teatër me zë, por sigurisht në këto kohë të tubëllta nuk ka mbetur edhe Vlora pa u bërë pak kështu me plur, por me atë i besim që pa shtu sot këtë teatri, më bëri përshtypje dhe them që shumë shpejt do të ketë një rigjallërim. Kryebashkiaku i Vlorës Dritan Leli në fjalën e tij falenderoi bizneset që bën të mundur rikonstruksionin e godinës. Në fund kryebashkiaku vlersoi disa nga aktorët dhe punonjësit e teatrit me titullin Mirënjohja e qytetit të Vlorës. Mbi fasadën e teatrit u shpalos një flamur gjigant në vigjilje të 110 vjetorit të pavarësisë.